Bashkimi Evropian pritet të vendosë pas një jave mbi statusin kandidat të Shqipërisë. Diplomat perëndimor dhe politikan shqiptar diskutuan sot në Tiranë rreth sfidave të këtij integrimi. Ata vlerësuan presidencën greke të Bashkimit Evropian dhe vazhdimin e saj nga Italia. Njofton nga Tirana korrespondenti ynë Iliriana Golli. Një javë para se Bashkimi Evropian të marrë një vendim për Shqipërinë lidhur me statusin e vendit kandidat, Lëvizja Evropiane në Shqipëri organizoi konferencën ndërkombëtare, presidenca greke dhe zgjerimin në Ballkanin Perëndimor. Diplomatë evropian, ministra dhe deputet shqiptar diskutuan mbi situatën aktuale të reformave dhe të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. I ngarkuari me punë i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Clive Humboldt, tha se është bërë një përparim i dukshëm për zhvillim dhe mirëqenie, dhe se Bashkimi Evropian mbetet i angazhuar për integrimin e Ballkanit Perëndimor. Out of those five fundamentals, four are the rule of law, economic governance, democratic institutions and fundamental rights. And these are kërkesat kryesore janë zbatimi i ligjit, mbarvajtja ekonomike, institucionet demokratike dhe të drejtat njerëzore, tha zoti Humboldt. Pra në thelb kërkohet jeta demokratike e shoqërisë. Lufta ndaj korrupsionit dhe krimit organizuar është një sfidë kryesore, tha ai, sepse ato po pengojnë zhvillimin e vendit dhe të demokracisë. Ai tha se këtë proces po ndihmon mjaft fakti që presidenca aktuale e Greqisë do të pasohet nga presidenca e ardhshme italiane. Ndërsa ministri i jashtëm Ditmir Bushati u shpreh optimist se Shqipëria është duke plotësuar kërkesat e Bashkimit Evropian dhe po ndjek me përkushtim rrugën e integrimit, e mbështetur fuqishëm edhe nga një dëshirë e madhe opinionit publik për këtë integrim. Shqipërisë do të jepë status i vendit kandidat. Ndoshta do të ishte edhe një sinjal jo thjesht pozitiv stabilizues për situatën dhe atmosferën politike në Shqipëri, ndoshta jo do të ishte thjesht një sinjal i mirë edhe për Ballkanin Perëndimor dhe për përgjithsisht hapësirën ku jetojnë shqiptarë, të cilët mund bëhen promotor të zhvillimeve demokratike të mëtejshme në rajon, po do të ishte një sinjal shumë i mirë edhe për Europën që siç thot Stefan Fylle, procesin e zgjerimit e konsideron ADN-n e saj. Konferenca diskutoi edhe për rolin e parlamentit në procesin e integrimit, si dhe për rëndësinë e Ballkanit Perëndimor në radhët e Evropës së Bashkuar. Ish-ministra e Demokratëve e Integrimit, Malinda Bregu, tha se një shkrytje tjetër e statusit kandidat për Shqipërinë në 24 qershor nuk është e mirëpritur dhe do ta bënte procesin më pak të besueshëm. E them këtë sepse për aq kohë sa procesi i integrimit evropian dhe i zgjerimit është konsideruar gjithmonë si një proces i bazuar në merita dhe në arritje, për aq kohë sa plotësimi i detyrimeve dhe i kritereve të vendosura nga Komisioni Evropian që monitoron procesin ngushësisht nga vendet antare realizohet në kuotën e duhur për të marrë një vendim dhe për të kaluar një shkallë më tej në këtë proces, atëherë ky vendim duhet të jetë një vendim besoj pozitiv. Jam e bindur se Shqipëria e ka merituar me kohë marrjen e statusit të vendit kandidat. Diplomatët dhe ligjvënësit theksuan se ndërkohë që pret integrohet në Bashkimin Evropian, Shqipëria dhe Ballkani Perëndimor duhet të investojnë fort në transport, në energjitik, ndërlidhje dhe shkollim, duhet të zhvillojnë ekonominë dhe demokracinë rajonale. Shqipëria është duke pritur këtë qershor nëse do të ketë apo jo një miratim të kërkesës së saj për të marrë statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian, vendimi i cili është tyr dy herë deri tani. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.